do thosha që ka pasur një emision televiziv i cili prej kohësh nuk transmetohet në Shqipëri, Big Brother, edhe jam shumë i kënaqur që nuk transmetohet, se më së paku tregon që shija e qytetarëve shqiptarë është ngritur dhe nuk shikojnë më gjëra të tilla që janë relativisht banale dhe të rëndomta. Por me sa duket, për fat keq, një pjesë e politikanëve shqiptarë vazhdojnë të kenë këtë mentalitet të rëndom më së paku, dhe me sa duket shoqëria është shumë përpara dhe e kishin, donin me patjetër të shikonin një Big Brother elektoral, ja e morën, gjithçka doli korrekt dhe mbas ligjit. Më së paku kur thyem Big Brotherin e madh për të mos i banalizuar zgjedhjet, që në thelb mbeten një ushtrim i mirë i qytetarëve në funksion të ligjit, por pse jo tashmë edhe demokracisë. Po, faleminderit. Koleg tjetër. Përpara se sa relatori t'i japë opinionin e vet, në të dua dhe unë të them dy fjalë. Në përfundim të këtij procesi, vëre, në fakt me dhimbje, që subjektet zgjedhore të drejtën e tyre religjore për të ankimuar e kanë kthyer në një farsë. Dhe doja u shpjegoj sepse. Jo vetëm, po duke qenë se konkretisht kam kërkesën ankimore, më duhet të lexoj këtë edhe të jap një konsiderat. Arsyet pse kundërshtojmë këto vendime, thotë, ka lidhje me shkeljet e rënda ligjore që janë verifikuar gjatë procesit zgjedhor për zgjedhjen e kryetarit të bashkisë Lezhë. Më konkretisht, në shumë qendra votimi, nga proces verbalet përkatëse, kanë rezultuar më shumë votat gjendur ankutit e votimit, se sa numëri i zgjedhësve që efektivisht kanë marrë pjesë. Dhe kjo shkelje e konstatuar për një shkelje të rëndë dhe tjerë e tjerë. Po, po e shumë e thjeshtë, a ka njeri, jo vetëm ata që marrin pjesë dhe janë pjesë e procesit dhe zgjedhjeve, po edhe qytetarë thjeshtë, nëse ti ke një pretendim, që gjenë kanë vota më shumë nga s'ka zgjedhës realisht, po minimumi është lista e zgjedhësve, lista e votuesve. Jo vetëm ka, por edhe ankimet e mëparshme, o Zot, po si nuk një njeri, një ankimues, nuk flet, nuk artikulon dot fjalën të shikohen listat e votuesve. Pretendimin e kanë se ka vota më shumë nga zgjedhës dhe listat si përmend njëri. Dhe në fakt, unë kthehem shumë vite më parë, jo tek Big Brotherit, po kemi gjeni molle ndalume, listat e votuesme që nga molle ndalume në këtë proces zgjedhor. Edhe këtë e them me shumë dhimbje. Personalisht, duke qenë se do më duhet votoj, në disa raste kam kërkuar që të ketë një hetim, një verifikim proces verbaleve të mbylljes qendrave të votimit, të listave të votuesve. Në radhën e parë kam qenë për gjithë të zazët, është refuzuar, okay. Kam qeduar nga qëndrimi im dhe flas në proceset që kanë qenë të ankimimit. Kam shkuar deri në përzgjedhje rastësore. Pra ke disa kuti. Të shikohet ke disa kuti dhe të verifikohet kjo parregullsi apo të shtensionohet në një farë mënyre klima për arsyen e tjerë se pretendohet që ka zgjedhës artificial. Flet votimit të ngritur artificialisht se sa zgjedhës. Është refuzuar. Dhe fundit, në funksion të kësaj kërkese ankimore, duke qenë se kolegët gjykuan dhe unë jam absolutisht dakord që kjo procedurë të bëj, por shtova, duke qenë se po hapim kutia të votimit dhe kemi një pretendim kaq të madh, qoftë nga ankuesi, që vetë nuk guxon dot ta përmendi listën e votuesve, nuk guxon. Bëra propozimin që pretendimi të çekoj edhe nëpërmjet listës së votuesve. U refuzua dhe kjo. Pra, kemi 11 kuti të hapura, dhe realisht një pretendim i tillë, pak një propozim jemi, refuzohet. I thash të gjitha këto, edhe se kuptoj që jemi në mbyllje të gjithë procesit të ankimimit, e thash në fillim e them prapë me keqardhje shikoj që të drejtën e tyre për të ankimuar subjektet e zgjedhore. Më shumë e kanë ushtruar përmes një, më thonjë sa, një hile, se sa përmes një ndërgjegjësimi, një realiteti dhe një sinqeriteti.
Këtu po e mbyll fjalën time, thjesht dhe vetëm për të justifikuar më pas pastaj votën time. Faleminderit. Po, më ishë jemi dhe në kërkesë në fund ankimore, edhe unë të temi atë dy fjallë lidhe me gjithë procesin. Së pari, listat e zgjedhësve janë një dokument që ngelet në arkivë të shtetit. Qofse në i subjekt, për arsye, kërkimore, shkencëtore, do të bëj studim të luar mas zgjedhëve, mas e të qojmë në arkivën e shtetit, mund të verë të marri, të bëdej kërkesë Ministrisë Brendshme të marri dhëna nga sistemi tim, të verifikoj. Ne, në këto moment, jemi një procedurë ankimore. Në procedurë ankimore, KQZ-ja vepron kryesisht mbi kërkesat e palëve. Së dyti, në qoftë se neve do merrni vendim, qoftë me sondazh, për të marrë listat e zgjedhësve në disa kuti të materialeve zgjedhore, i bindej që neve do merrni listat, do t'i çonim shkresë Ministrisë së Brendshme, do të bënim një hetim administrativ që nuk ka shumë lidhje me këtë proces dhe të shtyrim shpallën e rezultateve në pafundësi. E para punës, opozita ka ngritur një presion shumë të madh para KQZ-s që po vonon të shpallë rezultatin, gjithë që është absolutisht e vërtet. Ne jemi në kohën e duhur, në momentin e duhur, po kryejmë gjithë procedurat duke respektuar kërkesat ankimore të palëve, po respektojmë kërkesat e palëve dhe besoj rezultati për zgjedhjet lokale. Në këto zgjedhje do dalë shumë më herët se sa në zgjedhjet paraardhëse, qoftë vitit 2015, qoftë vitit 2011. Përfundimisht, kërkesa ankimore që ka bërë subjekti, përveç se doli e pa mbështetur në prova, në fakte, na vuri edhe para i dyshimi mbi seriozitetin e palës për bërë kërkesa ankimore. Të marrësh njerëz, të çosh para notarit, të shkelë të drejtën e tyre kushtetuese që të shpallin haptazin për kë kanë votuar. Dhe në fund fare, këto lloj deklaratash të dalin një mashtrim i madh, unë besoj se dhe anë kusi, edhe personat do t'jenë jo vetë moralisht përgjegjës para publikut, po do t'jenë dhe penalisht përgjegjës para gjithë shoqërisë për këto lloj mashtrimesh që bëjnë. Përfundimisht, i kërkojmë kolegëve që të lëmë në fuqi vendim në komisionin që në të zgjedhë për shpallën e rezultatit për kryetarin e bashkisë, Bashkia Lezhë. Faleminderit. Po, faleminderit. Atëherë kush është dakord me propozimin e kolegut? 4 vota pro, 1 kundër. Miratorë, këtu mbyllet shqyrtimi i kësaj kërkese ankimore. Administrata kemi që tjetër? Kemi 2 shote kërkesa për shot, janë 2 kërkesa ankimore që janë paraqitur. 3. Ditën e djeshme, kërkesa ankimore nr. 61. Edhe 2 kërkesa të bindjes pas pasit të datit e Kamzës të Shkodrës dhe Tiranës. Kush është Tirana? Tirana, Shkodra, edhe Kamza. Atëherë procedurëja shorë dhe djetë. Janë brënda fatit apo s'kene? Dje janë shpatit, dhe të bërëtë. Ja, dje janë shpatit. Kë kape? Kë kape? Meri na indarë, se nga një kemi gjithë. Tridhjetë e tetën kam unë. Shkodra. Partia Bindja Demokratike. Kërkesa ankimore nr. 61 me ankus Partia Bindja Demokratike, objekti shpallje pavlefshme e zgjedhjeve në gjitha qeveritë të ZAZ-së nr. 27 Bashkinë Kamës.
Po ky është është kandidati në 621, nuk është partia. Kandidati apo ka për... Bër kandidati. Dhe mjatë të evidentuar orët kur ka ardhur ankimi? Po pra këtë është këtë ndaura 21 vjetë. Bërëm. Atëherë sa të përgatë? Po, Kërkesa e tretë ankimore me numër 33 me subjektin Partia Bindja Demokratike, objekti shpari pavlefshmërisë së zgjedhjeve në Bashkinë Tiranë. Atëherë 30 minuta pushim, sa të orientohemi me kërkesat ankimore dhe në gjithemi për sëri këtu. Kërkesa